Shahi's there. Yeah, yeah. Ja çan ndryshimi. Po fluturon rrobat vjetra. Kur vjen ky zotria, vjen me bodyguardin. Malumën e Shqipërisë. Apo ja. Sa i pëlqe vetë, ja u sotin. A ka mundësi mos të masilesh më këtë djalin? Faleminderit. I don't know what's going on. I don't know what I'm doing with my life. I don't know where I am. I don't know who I am. Okay, bye. Ma tregon që ma tregon çka ke të gishtin? Ma tregon pak? Jo, të gishtin. Na pra? Ma tregon çik. Dance with you dog, dance with you dog. See now, see it, I start making you know, got to do it, la la. I'm sitting for the shot. Zemra të mia, welcome! Dy gaforet kanë ardhur në Why Not.